Ushtria shqiptare përgatitet për të përballuar një sulm të mundshëm të ushtrisë serbe në veri të vendit. Sot kryeministri Majko, i shoqëruar nga ministrat Haider Aga Ulqini dhe ambasadore amerikane Mariza Lino, ka inspektuar trupat ushtarake të divizionit të komisërisë së Kuksit. Majko është interesuar për masat e gatishmërisë luftarake dhe për ruajtjen e depave të armatimit. Kryeministri Majko në takimin me komandantin e divizionit të Kuksit Hulusi Lame është shprehur se Shqipëria është përzgjidhje paqësore të konfliktit në Kosovë, por e ndjen për detyrim kushtetues mbrojtjen e të drejtave të shqiptarëve të Kosovës. Vetëm një ndërhyrje ushtarake e NATO-s në Kosovë do të parandalojë zjerimin e konfliktit, ka thënë Majko në praninë të ambasadores amerikane Mariza Lino.